Ermal, Ermal, marveshja ku Bruxelles edhe Nohër. Edhe kjo e dim që për zbatuhet. Nëse jetu i referu Bruxelles dhe orit, okej. Po në rase për e referu... E dim që kryeministri e ka pranu asociacionin, tash po thot, jemi të e boni asociacion të mirë. Apo thot... E ka thonë në të këpre? Mirë, e ka thonë në të këpre ka asociacion. Pro, tash është ne asociacion i mirë, se më dërprejtë ma hupe filë. Po ta hupi, sepse kjetu tonë që e dim që ekziston, diçka që se dina ekziston. Si dokument. Pra në duhet me ditë përbajtjit në që ati dokumentit. Jo a priori, zgjem dojme me para gjyku që drafti, sepse për informatet të guaj, sot... Mëron mena, bën me vazhdu. Na duhet me shtru do pyte, na natyren e geopolitikës nuk mujna me ndryshu. Amo na e dim që kryeministri Kurti është thonë që e ka njek një rrug tre, një rrug tjetër të negociatave, me njësi speciale, me veprime konkrete. Këto veprime sot duhet mi mot me që dokument. Nëse po zbatohet që këtë dokument, edhe masulmit Bonskës, veç dujovë masulmit Bonskës e kena pranu asociacionit. Shka i bjen kjo? Do me thonë nuk kena rrit as me folë për sankcionin dhe i Sërbis. A kena dikën që duhet mi kërku logari për këtë punë? E mbi gjitha armale këto po du me thonë këto, është shumë e rëndësishme kush me bën asociacionit. Po ma e rëndësishme është shka i bën asociacionit Kosovës. Unë e kisha thirë që debat me bosë onte. Êshtë ma rëndësishme se so, qka ka thonë kryeministri ma herët. E qush kena nevoj mja këthy. Qka i bënë që kjo asociacion, qush ka mu dukë Kosova. Kur është izbatum që kjo asociacion. Kjo është ma rëndësishme. Falim derit. Unë duhet të pysë publikun, kemi bërë pyetjen sonte, a duhet qeveria Kurti ta publikoj draftin e asociacionit. Në formën se si është tash. Pa vrejtit të cilat i ka dërguar qeveria. Pra, të njët edhe publiku i gjërë me draftin me cilin janë shërbyrë sot dhe ju ka të reguar Lajçak, liderve edhe të opozitës. A duhet me publiku qeveria Kurti draftin e asociacionit? Po, apo jo? Cili është mendimi juaj? Kjo pyetje është pjesë e sondajit të sotëm për shka e pres votën duaj. Ndër 5.000 vota nuk e mbylli sondajin. Lirim. Po, është të bëjë pak sharime rrëthë këti drafti që është publiku sëtë. Ky nuk është drafti finalt i cili është po nga Kurti, po sëtë edhe nga partitë opozitare. Duhet me thonë që Memli Krasnici, Lumir Abdigjiku edhe Ramush Haradinaj e kam po sëtë draftin në take me Lajçakun. Po ka qenë kërkes e ndërmjetësusit që mos me u shpalos, me që edhe përshka këtë rëtharave situatës, edhe përshka këtë dualitetet të vazhdushme në narracion, se e në funksion qësaj, të qëtune dualitetetve që i konvenojnë shumë qeveris, që mas taj me kryu situata të paqarta, me idenë se ata kanë fuqinë e interpretimit në bitjirt, edhe kështu për afërsisht prezentohet diçka e njejtë, po mas nena interpretohet sigurisht më e mirë.